Përshëndetje shikues të Media 10. Përshëndetje edhe për juve miqtë e emisionit Dita e Re. Siç po mund të shihet, unë sot me së bashku me Dardhanin kemi ardhur në Gjilan dhe specifikisht tek Albi Mall. Edhe Gjilan Gjit i ka ose Gjilan Gjit, çdo që i thojnë ata. I ka gëzuar me Albi Mall. Sot kemi ardhur për me kalu weekendin sepse ka shumë hapësirë me të cilën ju mundeni me kalu ko shumë të mira, por sot është një ngjarje pak më e veçantë, ende nuk ka qenë dikush që sot ka me ndërru Albi Mallin. Po shkojmë brenda sepse, hajtë se për e zbëlej, presidenti Avosa Osmani ka me orë sot në Albi Mall, por për çka e qyshe tek, une nuk e di, sepse kemi me hymë brenda për me e zbëlu. Shështë që së bashku me Dardhanin, po shkojmë penzojmë derën sas nga u kam shenjë, hajtë në që të kubim, ue, me Dardhanin. Dhe i vje Dardhani se s'ka kuptim pa ta. Te pi në kush më kanë shtru mu, kështë që po vazhdoj po e ci pak për asë të marë presidentja, po e alo presidentës me qenë se kemi grua dhe të fort. Dhe si që përshjet janë bërë të gjitha përgatitjet që presidentja Avjosa Osmani më arë sët në Albi Mall edhe me i vizitu këto hapësira. E zbëllova tash shumicën e gjërave, por për jo lëmë pak pamje të këtyre ambiente të bukura që Albi Mall tash më kam bëritur edhe tek Gjilanët Gjinjët dhe Gjilan Gjinjët. Hajde me pamje pak. Vërtet kënaqësi e veçantë që të vizitoj sot Albin në Gjilan. Për kundër faktit që kisha plan të jem këtu në hapje, së bashku me familjen Humolli, për fat të keq ishte jashtë vendit dhe nuk arrita që të jem në atë ditë, prandaj edhe sot erdha që t'i përgëzoj. Për këtë të arritur të re, e cila patjetër nëpërmjet punësimit të rreth 500 qytetarëve tonë ka kontribuar në rritjen ekonomike të vendit tonë, ka kontribuar në prosperitetin e familjeve të Kosovës dhe po tregon ndër të tjera se sa e rëndësishme është që kjo rritje ekonomike të ketë pikat e saj, të ketë fokusin e saj edhe këtu në Anamorat, në veçanti këtu në Gjilan, ku krijohet edhe një ndërlidhje fuqishme bashkëpunimit ekonomik edhe me Luginën, me Preshevën, me Drejgjën e Bujanocit, që arvim në Gjilan, natyrshëm që një pjesë e madhe qytetarëve që vizitojnë janë nga ajo trev, dhe besoj që prezenca Albit këtu do t'ju mundësoj edhe atyre që të kenë qasje në disa prej brendeve më të rëndësishme evropiane e botërore sa herë që të kenë nevojë për to. Gjatë kësaj vizite, sikurse edhe në vizitat e mia të mëparshme në Albi në Prishtinë, diskutuam se si duhet të rritet çdo ditë kualiteti produkteve që i ofrohen qytetarëve tonë në mënyrë që të mbrohet konsumatori, po ashtu diskutuam se si duhet të rritet prezenca e produkteve të Kosovës në raftet e marketeve dhe supermarketeve në mënyrë që sa më shumë të konsumohen produktet që prodhohen në tokën e Kosovës, që prodhohen në fabrikat e Kosovës dhe që japin mundësi që të krijohen edhe më shumë vende të reja të punës. Pra Albi duke i sjellur ato produkte këtu ju ndihmon edhe bizneseve tjera që të prodhojnë më shumë, që të punësojnë më shumë. Pra efekti i zhvillimit ekonomik është zinxhiror. Nuk është vetëm brenda kësaj ndërtese, nuk është vetëm nëpërmjet krijimit të vendeve të punës në këtë ndërtesë, por është efekt zinxhiror nëpërmjet gjithë atyre produkteve të cilat sillen këtu brenda kësaj ndërtese. Prandaj i përgëzoj këtë biznes familjar që në fakt ka filluar para më shumë se 50 viteve. Dhe tregon shpirtin luftarak, do të qytetarëve tonë,
të cilët edhe në rrethana të jetë të vështira kanë arritur që ta mbajnë gjallë edhe mbijetesën ekonomike e cila sot është shëndruar në sukses të jashtëzakonshëm dhe jam e bindur që do të vazhdoj të jetë i tillë. Kështu që urime edhe njëherë ju dëshiroj suksese në këto përpjekje tuaja që vazhdimisht të zgjeroheni dhe nëpërmjet zgjerimit tuaj të sigurohet edhe prosperitet më i madh ekonomik për gjithë Republikën e Kosovës. Në të familje Sumolle dhe të Albi Grup. Kemi knasësin të presim për vizitë sot presidentën në zonën e Gjosa Asmane. Sigurisht se vizitat të tila të institucionit më të lartë shtetit janë një përkraje dhe një motivim për neve si biznese që të vazhdojmë, të kontribuojmë në zhvillimin ekonomik të vendit, që të mbajmë rinin, të mbajmë popullin në vendin tonë, të ofrojmë kushte sa më të mira, sigurisht edhe me do të thotë mundësi tona edhe rolin tonë sa do modest të kemi si familje, si kompani për zhvillimin ekonomik të vendit, për rritjen e vendeve të punës, ne të tëtë me lansimin, me hapjen e kësaj qendre me datën 8 djetor, në kadrë të Albi Grupit tash në njërë direkte dhe indirekte në më shumë se 1700 punësuar gjithë. Dhe këtu kemi një, është ju të tëtë një numër jashtëzakonisht i madh, sigurisht një përgjegjësi jo e vogël, po edhe janë krijuar kuadra dhe struktura shumë të mirëfillta në kuadrin e grupit që po bëhet një punë shumë e mirë. Dhe ne edhe njëherë theksojmë se një vizitë e tillë me të vërtetë i kontribon motivimit ton për të vazhduar dhe të kontribojmë në zhvillimin ekonomik të vendit. Që erdhe i radha që unë e me e stepit kush, sepse Vjosa Osmani tha, mere, ta jepi mundësin e stepit kush. Pak shako, e pom që vizita e zonës së bardhë të shtetit, në fakt ishte e jashtëzakonisht e frytshme, sepse u takua me bizneset, u takua me fëmijët, e të tjerë, dhe sigurisht që në krahët e saj ishte bashkëshorti Prindoni, por një fjalë që thot nuk ka mysafire me ilëshu pa ushqim, pa buk, kështu që Vjosa Osmani në lam duke hëngër buk edhe ne po ecim gradualisht. Me shku me hëngër buk edhe na, sigurisht, shkojmë.